Rreshtet e shumta të shiut dhe borës kanë ngritur dyshime tek qytetarët se uji i pijes është turbulluar. Por një gjë e tillë mohohet nga menaxhmenti i kompanisë rajonale të ujit bifurkacioni në Ferizaj. Ushtruesi i detyrës së drejtorit të kësaj kompanie në Sevaslane, thotë se rreshtet e shiut kanë shkaktuar telashe në sistemin e fabrikës së ujit në Pleshin, por jo edhe në cilësinë e ujit. Ai garanton qytetarët se uji që furnizon qytetarët nga fabrika e Pleshinës është i pishëm. Gjitha qytetet e Kosovës ato që kemi pas rreshtje atmosferike të shumta, edhe në Ferizaj, thot, sistemi në ujësielësit ka shkaktu të loshe. Në dje kem qenë vizit në një zërës të të aty ku edhe mormi ujn, pa pas rreshtje është shumë të maja, lumi me veti ka pru rrërë shumë, drojnë gurë të mlaj, po na kemi intervenu dje, thom, është bosh blokimi, sot prap kemi kontraktu një kompanije cilë është në moment është duke punua atje, mirë po ka pas edhe trubullirat maja, kështu që është kone pa mundër me furnizu qytetin normal me ujtë pijes. Në brami kemi nal ujnë maheret, përshka që me mbush rezervort, mirë po e sasije cilë au kanë, është e pa mjaftushme për qytetin. Qyteti momentalisht ka uj, është uj pishëm, është uj me standarde, mirë po nuk ka presion të mjaftushëm. Sidomos për rjetit ujësielësit që shpurnizohen qytetarët, mund të apërdorin uj pa kur far problemi, është uj kvalitetit shumë cilësore. Se uji i pijes që del nga fabrika e Pleshinës është cilësor, e thot edhe laboranti i kësaj fabrike, Safet Halili. Se i bërket të rrëshjeve, mund me pas rrugullimi, edhe mund me lindë edhe dyshime në kualitetin e ujit, por e vërtetë është që aja se i bërket kualitetit është nivel duhur, edhe nuk o asë një pije dyshimi, por me plët përgjësi e marrune si përfaqësues këtu në laboratorin tonë që punojmë, parametrat që janë të nevojshme dhe që duhet të jenë, janë në nivelin e duhur. Prandaj nuk ka asnjë fije dyshimi të qytetarëve dhe s'do të ketë. Prandaj ne mundohemi që brenda mundësive të mbrojmë cilësinë dhe cilësinë e këtij produkti. Sa i përket atyre fjalëve që mund të rrjedhin nga qytetarët, ato mund të flasin, por ne nuk e pranojmë atë. Pse? Se na në çdo sekond, mos ta minut, por çdo sekond e përcjellim qarkullimin e ujit brenda fabrikës tonë deri te qytetari. Dërsa në pjesën e qytetit ne nuk japim përgjegjësi, po thamë nuk japim përgjegjësi për atë shkak se ne vetëm brenda prodhimit që kemi këtë produkt. Ndërka që drejtoresha e qendrës rajonale të shëndetit publik në Ferizaj, Sevdije Mehmeti, përmes telefonit, tha se mostrat e fundit të ujit që janë marrë në Ferizaj, kanë rezultuar se uji në këtë komun është brenda standardeve të parapara për ujin e pishëm.